U inaugurua ditën e sotme në Spitalin Rajonal në Durrës, hapja e kabinetit të diabetit dhe riabilitimi i shërbimit të pediatrisë. Të pranishëm në këtë aktivitet, ishin ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako, drejtoresha e spitalit Ardiola Frashëri, si dhe drejtues të tjerë të sistemit shëndetësor. Për herë të parë në spital, hapet kabineti i diabetit me një dhomë të veçantë konsultash për të sëmurët. Stafi mjekësor që do të ofrojë shërbim për gjatë gjithë kohës aty, do të jap këshillim për sëmundjen, dietat që duhen mbajtur, aktivitetin fizik që duhet të bëjë sëmurje të tjera. Vitin që kaloi, mbi 220 persona kanë qenë të shtruar në këtë shërbim, pasi diabeti është një sëmundje në rritje dhe shpesh e fshet. Duhet të valem pak të ajo çfarë fillojmë këtu me kabinetin e diabetit. Unë jam vendosur që me çdo mjek të çdo shërbimi, apo çdo përgjegjësi të çdo shërbimi që unë bisedoj tani, ka kërkesat e veta të drejta dhe të përligjura, por që brenda mundësive dhe burimeve të kufizuara, qoftë financiare, qoftë materiale, qoftë njerëzore, është normale që ne të prioritizojmë. Dhe prioritizojmë minimalisht dy gjëra. Së pari, sipas barrës që grupi sëmundjet respektive kanë përgjithsisht në sëmundshmëri, në shkurtimin e jetës shëndetshme apo në invaliditet, dhe pasaj si edhe pas mundësive financiare që kemi. Kurisht që diabeti përveç asaj barre që ka vetë, ka rrezikun e madh që përcjell në sëmundje tjera. Dhe përgjithsisht të smurët kronik diabetik në një farë mënyrë duhet të kthehen në mjek të vetvetes. Dhe prandaj ky kabinet që fillojmë sot, që mund të jetë shumë simbolik nga pikpamja e investimit, është shumë i rëndësishëm. Ne kemi filluar, besoj unë, një qasje krejt të re, shumë inovative, me kontrolin e shëndetit, kontrolin bazë, apo me check-upin, si të quajmë përgjithsisht. Por, po ju them që të pak të nga dhënat e deri tanishme, ajo që farë konstatoj është që në çdo tre veta, deri tani dy janë gra dhe një është burrë. Apo ka shumë më tepër pjesëmarrje, mbi 50 vjeç, dhe ka shumë më pak për momentin interes në 40-50 vjeç. Por në fakt, në këto mosha fillojnë shfaqet. Ndërkohë në shërbimin e pediatrisë, sektor në të cilin prej 12 vitesh nuk ishte bërë asnjë investim. Muret janë pikturuar me personazhet më të dashura për fëmijët dhe shkrijuar dhoma ergëtimit për pacientët e vegjël. Vetëm për 4 muajt e parë të këtij viti në pediatri janë vizituar rreth 13.000 fëmijë dhe janë shtruar 900 prej tyre. Në muajt në vijim pritet një rritje e fluksit për shkak të sezonit të verës dhe sëmundshmërisë që shoqëron në moshat e vogla.